Folja jonë e radhës është folja mbroj, që do të thotë to defend. Do ta zgjedhojmë në kohën e tashme dhe në kohën e ardhme. Në kohën e tashme, in present tense, I defend. Unë mbroj, I defend. Ti mbron, you defend. Ai or ajo mbron, he or she defends. Ne mbrojmë, we defend. Ju mbroni, you defend. Ata or ato mbrojnë, they defend. Për shembull, for example, ai mbron portën me shumë përkushtim. He defends the goal with great dedication. Ai mbron portën me shumë përkushtim. Ne mbrojmë rezultatin deri në fund. We defend the score until the end. Ne mbrojmë rezultatin deri në fund. Unë mbroj ekipin tim në çdo situatë. I defend my team in every situation. Unë mbroj ekipin tim në çdo situatë. Në kohën e ardhme, in the future tense, I will defend. Unë do të mbroj, I will defend. Ti do të mbrosh, you will defend. Ai or ajo do të mbroj, he or she will defend. Ne do të mbrojmë, we will defend. Ju do të mbroni, you will defend. Ata or ato do të mbrojnë, they will defend. Për shembull, for example, ti do të mbrosh titullin këtë vit. You will defend the title this year. Ti do të mbrosh titullin këtë vit. Ne do të mbrojmë me strategji të fortë. We will defend with a strong strategy. Ne do të mbrojmë me strategji të fortë. Unë do të mbroj ekipin tim deri në fund. I will defend my team until the end. Unë do të mbroj ekipin tim deri në fund. A practice paragraph as always. Ajo mbron portën me shumë siguri, ndërsa ne mbrojmë si skuadër. She defends the goal with great confidence, while we defend as a team. Unë mbroj zonën time me përqendrim. I defend my area with focus. Ju mbroni me disiplinë dhe organizim. You, plural, defend with discipline and organization. Nesër ai do të mbrojë kundër një ekipi të fortë dhe ata do të mbrojnë rezultatin me kujdes. Tomorrow he will defend against a strong team, and they will defend the result carefully. Në fund, ne do të mbrojmë fitoren tonë. In the end, we will defend our victory. One more time only in Albanian. Ajo mbron portën me shumë siguri, ndërsa ne mbrojmë si skuadër. Unë mbroj zonën time me përqendrim. Ju mbroni me disiplinë dhe organizim. Nesër, ai do të mbroj kundër një ekipi të fortë, dhe ata do të mbrojnë rezultatin me kujdes. Në fund, ne do të mbrojmë fitoren tonë. Disa fjalë të reja, some new words. Mbroj, I defend. Mbroj. Port, a goal or a gate. Port. Përkushtim, dedication. Përkushtim. Ekip, a team. Ekip. Rezultat, a result. Rezultat. Titull, title. Titull. Strategji, strategy. Strategji. Zone, an area. Zone. And fitore, victory. Fitore. Kaq edhe për foljen mbroj. I believe we're almost halfway through this course. I want to thank you for continue watching this and dedicating time and effort to learning Albanian, and I want to remind you that if you're serious about becoming fluent in Albanian in a shorter time with a private tutor, please send me an email at shqipify@gmail.com. I'll see you in our next video.